Ky investim germano-polak në Maqedoninë e Veriut është vetëm një nga 57 impiantet e prodhimit të marijuanës. Interesi për këtë biznes po rritet dita ditës për shkak të kërkesës në tregun global dhe raporteve për zgjerimin e fushës së përdorimit të tij në Maqedoninë e Veriut. Këto bim të riklasifikuara kohët e fundit nga Kombet e Bashkuara si një opium më pak i rrezikshëm, po rriten në afërsi të kryeqytetit të Maqedonisë së Veriut, duke pritur që në një të ardhme të afërt parlamenti të vendosë për fushën e përdorimit të tyre. Ne presim shumë nga ndryshimi i ligjit që është në proces prej më shumë se 2 vitesh dhe do të na jap mundësinë për të eksportuar një lule si produkt përfundimtar. Kërkesat e prodhuesve të marijuanës për përdorim mjekësor mbështeten nga organizata të shoqërisë civile, duke kërkuar legalizimin e saj për përdorim rekreativ. Vlerësimet e sektorit të biznesit tregojnë se ndryshimet në ligj do të mundësojnë përdorim të gjerë të kësaj bime dhe do të ketë një ndikim të rëndësishëm në zhvillimin ekonomik të vendit. Unë mendoj kështu, nëse tregu legalizohet, turistët do të jenë këtu për ta përdorur atë. Vetëm nga legalizimi, Maqedonia do të fitojë rreth 100 milion euro në vit. Së fundmi, kryeministri Zoran Zaev njoftoi se qeveria po konsideronte miratimin e një ligji për të rregulluar përdorimin më të gjerë të kësaj bime. We are planning substantial changes in the law. Ne jemi duke planifikuar ndryshime thelbësore në ligj. Së pari për të lejuar eksportimin e luleve, e cila nuk është e përcaktuar qartë në ligjin aktual. Por gjithashtu, në anën tjetër ekziston kjo ide për të hapur një debat publik në shoqëri për të përfshirë çdo palë të interesuar për të diskutuar depenalizimin dhe dekriminalizimin e kanabisit dhe sigurisht edhe legalizimin e përdorimit. Qeveria social-demokrate e kryeministrit Zoran Zaev ka shprehur gatishmëri për rregullimin ligjor të përdorimit më të gjerë të marijuanës, por versioni përfundimtar i ligjit të ri do të varet nga debati publik, i cili pritet të fillojë më njëherë pas vitit të ri.